shumë mesorën. Është një farë shkëndija atë që kuptohet me sy edhe në rrijet me njëni tjetërin. A të pëlqen Sara? Sam, unë parashikoj këtu një problem eros. Ka qenë një natë ne jemi mërzitur nga zhurma të tjerëve. Edhe thjesht dolëm në njëherë, filluam të bisedonim. Dhe sa më pëlqen mua. Shija jote, puca. Dhe vazhduam tek living, pastaj ishim ulur përballë, po pinim rakit. Na pëlqeu ajo që folëm dhe vazhduam të flisnim. Kjo është shumë e mirë thonë. Po. Edhe unë smenoj që e meritoj këto. Po unë kam parandinë që ju do të dashurohemi. Po si që e që e një të livi? Po që po të Po di që ka më bua, ku ka më shku, po të diçka ka. Se di të bardhi edhe mund të besoj që mund të ketë atraksion ndaj Sarës, se Sara nuk e di. Se në them edhe mund të përdori për loj. Doktor Isha Ibe. I e i të qetë, i flet i matur, i altruist. Po mje forës shumë me nejtë këto. Shumë herët për t'i vënë që të edhe një emër përveç njohje. Ja. Ka një herë mu ka duke që është veç ka ona, ja? Ku doa për të qenë? Ku të qenë? Sara, bira? Jo, jo, ne e këna zgjush. Këta tjerë, po më thëmë mos, mos, mos. Se? Sti, jo më rëna shtapë. Këshpia. Ti me Sara? Po! Jo! Edhe më vjen keq, janë kujtuar për shoqërinë dhe njohjen time me atë tani, sepse vitet e para kur ne rrinim bashkë, asnjëri nuk po na thoshte asgjë. Unë dyshoj. Kjo po dyshon se ajo është në mendim. E po bën lojë me ty. Që është ditë tonë me të çdo ditë. Jo, e vetmja gjë që më bezdis është fjala nomi nim dhe emri bardh në një të fjali. Të gjithë mishku që janë lidhur me Sarën ose janë pëlqyer me Sarën kanë hek. Pse? Po këtë mendoj unë. Gjatë më. Isu ka shkumbar. E ka nëhur bura më të mirë se ty, o Bardi. O, Meri. Të më vinte shumë kje se Bardi është gjallë shumë i mirë, për Sara është... Unë i kom dy me rake, apo të përqem për i me, apo për loj e ki. Ti si ndje? Dhe unë e mendoj që unë e jëmë të e përkro Bardi. Unë e mendoj që ishin qërë. Se vihet në dushim? Po kry, të kërkoj ndjesë. Jo, s'kam besim të Sara. Knoz në kërrinë të, shtin me kjesh, shtin me kjesh. Ma i s'kohën, ma i s'ditën. A dinë dhëmë shëqyr që jo këtës e t'kësha mujtë me najtë. Se di sa është e sinqert, halo, thjesht në sy të saj për shë që s'po më rranë. Në ashtë edhe më rranë. Që është duhë shte, ti e para syrë s'ki nevoj mu bu na jetë. Ashtë këtu brënda. Po ga boj kjo? Po. Ta fashë që nevoj më si. O me dhe që ajo është shumë dhe të njërë, po nuk jam duke kuptuar që ndrimin asaj këtu në loj. Dhe mua, jo sepse unë këtu duhet të hetë si vetëm, e më rrim të bashkohet me asë një qunë, të hetë si vetëm. Ta një, s'ko e kuptoj. Është kontradiktore, më kuptoj. Pse me lunë me shfridzu Bardhin, kur është një person që ka shumë që ka me kalëzu. Në kofta është të sësh problem, le tjetë në shpi. E, se unë s'po kom qef me dhala janë. A dhe po menoj që është emësume me mashtru. Jo. Në tjenë djenë që ajo ka për qenë dhe i te? Po, dhe më të lishtu. E normal ku njërë njëri vetëm që se ka këkën, e tani i ofruat dikur si Bardhi. Pse mos me pas për qenë për të më falë. Je një person me emën edhe i konvenon gjithë kuj me kun ofertije. Ti je Bardhi, një ndër këngëtarët më suksesshëm jashtë, veç të pak të mos me lon me të përdur. Më pëlqen që është i thjeshtë. Nuk është besnike, as e vërtet. Je zgjot, lutem. Aj. Mirë, zgjutem. Është djali zgjuar, do me thënë dhe e di vetë se qa bëmë, po që t'jesht nuk të doja që të përdorej. Ma së më përnë e pak për buzët i shkërta. Jo, ma shpisht jo, fa ne i ve. Të marrë ndë i heri natën të në përshpi. Ti mu? Merë natë? Pse? Unë kam shumë më ratë Bardhi, ta tim seriozisht. Do më kuptu të qka të mbaroj nominimi dhe shikore agimi. Shumë shime, ja. Por jo, apo dhe? Me shdo kusht futet në një valet e një kurri. Për gjo mua. Lita mirë.